Kryesia qëndrore e bashkimit demokratik për integrimen dhe ka diskutuar për shkeljen e kodi zjedhor me numrin e lartë të votuazve në njësin e gjashtë zjedhore. Kështu bërit të ditur deputeti Rafi Saliti, i cili personalisht nuk e shesi zjidje kalimin e vend votimeve të dibrës në njësin e pestë zjedhore. Haliti kujton disbalancin e madh që krijohet me ndryshimin në numrin e votuesve mes njësive 3 dhe 4, të cilët kanë më pak votues dhe njësive 6, e cila ka më shumë nga ajo që është lejuar me ligj. Mendoj se nuk është problem njësia zgjedhore nr. 6 dhe 5 që të merren votues për njësinë zgjedhore nr. 6 dhe ti e për njësinë zgjedhore nr. 5. Mendoj se duhet të bëhet balancimi të gjitha njësive zgjedhore në Republikën e Maqedonisë. Nëse nuk ndodh kjo, mendoj se atëherë subjektet politike duhet të kënë qasje korekte ndaj votuesve dhe Macedonia të jetë një njësi zgjedhore dhe ma të kuptohet pesha e votas se gjdo qytetari të jetë njëjt. Nëse hymë në zgjedhje me këto jo balans që është mes njësive zgjedhore, ne nuk do të kemi zgjedhje të drejta dhe të besueshme, deklaroj Rafi Saliti, deputeti Bashkimit Demokratik për Integrim. Por Partia Demokratike Shqiptare thekson se bashkimi demokratik për integrim nuk do të ke qasje korekte nda i votuesve Shqiptar, lidhur me këtë disbalans që është kryuar me njësi i zjedhore. Bashkimi demokratik për integrim dhe vëmëro bashkërish me lidhjen social-demokratit të Maqedonisë prej viti 2011 në vazhdimësi kanë anashkaluar kërkesën e Partisë Demokratike Shqiptare për nivelizim të numrit të votuesve në përnjësi zgjedhore. Përkujtojmë opinionin se ishim pikrisht këta parti politike për kundër kundër të partiz demokratike shqiptare. Ata që rritëm për një deri në tre më pas në 5% numrin mesatare në më shumë votuesve që mund të ketë një njësi zgjedhore në krasim e njësi tjera zgjedhore. Me këtë njësi zgjedhore me votues shqiptar kanë më shumë votues dhe rjedhimi shqiptarët humbi numër të konsiderueshëm të deputetve, si për shembul nësi parti demokratike shqiptare kërkojmë nivelezim të tërsishëm të numri të votuesve në për njësis djedhore, me çka do të barazoesht edhe vlefshmëria e votës në nivel shtetror. Ne nuk dyshojmë se bashkimit demokratik për integrim do të bëj argat lëkum dhe i Macedonasve edhe këtë herë dhe do të dëmtohet vota shqiptare. Do të marrin disa mi votues shqiptar nga njësia zdjedhore nëmër 6 dhe do t'i bartin në njësin zdjedhore nëmër 5, dhe dalimi do të tjeshtë shumë i math në krasime njësit tjera zdjedhore ku shumit si janë Macedonasit thonë nga partia demokratike shqiptare për televizionin koha. Si pas tyre, me këtë një kandidat shqiptar në njësin zjedore nëmër 6 për të bërë deputet, duhet të marrë mbi 7.000 vota, kurse një kandidat në njësi tjera mund të bëtë edhe me 6.000 vota. Nga lidhja social-demokrate e Macedonis janë të mendimit se iniciativa në kuvënd duhet të jetë e Ministrisë dhe